Kushdo që prodhon në mënyrë klandestine raki i ver apo çdo produkt akcize rrezikon sekuestrimin e menjëhershëm të pajisjeve, produkteve dhe lëndëve të para, por dhe gjopsa pesfishi detyrimeve fiskale që duheshin paguar për këto prodhime. Ashpërsimi i masave kundër produkteve fiskale është parashikuar në paketën fiskale të vitit 2017 të sapo dërguar për shqyrtim në kuvend. Përjashtohet nga kjo masë produktet e prodhuara për përdorim familjar, që janë ato deri në 100 litra për rakin dhe 200 litra për verën. Në kuptim të këtij ligji, me prodhim të paautorizuar përkufizohet prodhimi produkteve të akcizës që kryhet në ambiente dhe me pajisje të padeklaruara dhe të pakontrolluara, paraprakisht ose të ndërtuara apo të modifikuara në mënyrë që produkti të shmanget nga verifikimi. Prodhimi paautorizuar provohet me praninë në të njëjtin ambient ose në ambientet e ngjitura të lëndëve të para të panevojshme për përgatitjen e produkteve të akcizës dhe linjave të prodhimit të nevojshme për prodhimin e produkteve të akcizës. Mallrat që lirohen nga sekuestroja, nëse brenda 30 ditësh nga data e njoftimit të vendimit, paguhet i gjithë detyrimet dhe sanksioni përkatës. Nëse nuk plotësojnë këto kushte, mallrat konfiskohen dhe shkatrohen ose shiten në përputhje me dispozitat e ligjit për kundërvajtjet administrative për mbuluar detyrimin dhe sanksionet e vendosura. Nëse nga shitja gjenerohen të ardhurat të cilat kalojnë shumën e detyrimit dhe gjobës, te prica kalon për buxhetin e shtetit e përcakton kështu projekt ligji.